ditët e ngrohta në këtë tetor ka zhbujar duke se do të marrin fund duke filluar nga dita e nesërme. Si pasojë një fronti atmosferik të ulët që po zapton Europën qendrore dhe një pjesë të madhe të Europës lindore, pritet që moti të pësojë ndryshime. Siç bëjnë të ditur sinoptikanët, për 2 dhe 3 ditë me radhë në Prag fundjavë gjithë vendi ynë do të ketë rreshje të dëndura shiu dhe vranësira, ndërsa temperatura do të pësojnë ulje me 3 deri në 4 gradë Celsius. Por në zonat veriore dhe ato juglindore të vendit, temperaturat më të ulta do të arrijnë deri në 54 gradë Celsius. Në fundjavë, dielli do të shkëlqejë sërish dhe temperaturat do të rriten me 1 ose 2 gradë.